Pas syrë të një lufte të pashembull kundër drogës, e ka quajtur ministri i Brendshëm Semir Tahiri raportin e Guardia di Financës. Në daljen e parë për mediat pas raportit, Tahiri bëri një krahasim shifrash me vitin 2013, kohë kur e majta mori mandatin për të qeverisur. Për ministrin, betejë me krimin po zhvillohet në kushte të pabarabarta. Dje pam vetëm pasqyrën e një lufte sa të pashëmbullt, po aq dhe të pabarabartë, policisë shtetit, partnerëve të saj kundër kultivimit të kanabisit në Shqipëri. Shqipëria e vitit 2016 ka kultivuar 30% më pak kanabis se Shqipëria e vitit 2013. Ministri Tahiri tha se i kupton qytetarët e varfër që në pamundësi ekonomike kërkojnë të përfitojnë para në mënyrë të jashtëligjshme, por nuk ka asnjë mirëkuptim ndaj trafikantëve apo ata politikanë dhe intelektual që flasin për legalizim të drogës. E i kuptoj qytetarët e zonave më të thellat Shqipërisë, që ngasja për të luftuar varfrin, i qënë të prova për të shkelur ligjin, duke mbjell disa rënjë kanabis. Nuk i quaj as kolumbian, as trafikant, ashtu si që nuk kuptoj as intelektualin, politikanin, gazetarin, apo këdo që mëndja e mbrapsht të këtyre kove, i ka quar edhe ata në ngasin për të rënë bilbilit legalizimit. Për Tahirin, trafikantët e vërtet janë ish pushtetarët. Trafikantët e vërtet, ata që duhet i gjykojë shoqëria, janë ata që kanë qenë qeveri dhe në pushtet. Në 20 vitet e kaluara, kanë gënjur shqiptarët vazhdimisht, duke u fryrë vetë dhe duke u përfituar nga varfëria që kanë mbjellë në çdo shtëpi. Tahiri pranoi dhe faktin se ka edhe policë të implikuar në këtë aktivitet kriminal, për të cilët tha se edhe për identifikimin e tyre po punohet. Monitorimi nga ajri tregon se sipërfaqja e mbjellë me drogë në vetëm 17% të territorit që u vrejtua është 5 herë më e madhe se sa një vit më parë. Po në 83% të territorit që nuk u vrejtua dot.